Gjak derbi në Gilan, edhe në Dritë, edhe në Gilan. Prishtina, Trepça, Trepça, Prishtina, ku më dheqen të dy anët. Po. I kom po. përjetu krejt. Ose që derbi këtu që ka qenë Prishtina Flamurtari. Trepça, Trepça. Krejt janë hup. Krejt janë hup. Krejt. Sot e këqyra lojën në Gjilan, ajo tribina e vogël atje përballë zhveshtoreve. Çka? Pritojnë njerëz edhe me ardhë. Po vinë jo, aty për me u fut në tribinë. Po shumë problematike, se kanë njerëz ka zona pse s'mund të ajo. Po shumë është e vështirë me u fut aty. Shumë interesant. Po e vërtetë është ajo. Çka po ndodh? Ne kemi hup qatë hijeshinë e derbit. Po. Unë menoj që sakrifica e klubeve ka qenë e jashtëzakonshme. Domethonë klubet nuk mujnë me bo ma shumë se çka kemi bo që tash këto viteve. Jo, me Valan. Është komplet Valan. pjesë e përgjegjësisë s'pe di e institucioneve lokale a qendrore që ata duhet me bo. Nëse është dikush që ja ka dhonë hakin për me e rujt derbin, nivelin e futbollit, klubeve, klubet e kanë bo. Valan. Në vështirësi, me mjete, pa mjete, e kanë marrë nivelin gjallë. Dy klubet i kanë hjek, i kanë hjek minimum ka 60 pej rasteve sociale. Qysh çka kanë bo klubet? Trener, për me ardhë, me pa Dritën, edhe me pa Gjilanin, nuk është mo knaqësi, është sakrificë. Ti dush me sakrifiku, është tortur për me ardhë me pa me hi në stadion, me nejtë 90 minuta. Në botën e zhvillume nuk ka mo që që vjen dikush me u torturu mo. Ai vjen me shiju knaqësi, komoditet, knaqësi, me fëmijën e vet me këto. Te na është, te na është kryetarët e klubeve që po i mojnë klubet. Edhe thonë s'po ka Tepër o të basa. Këta që po i mojnë klubet, këta janë heroj. Pse? Se këta e kanë hjek qëtyne komunave ka 5-60 raste potencialisht sociale, apo? Sakt. Se janë djem të ri, s'kanë punë, studenta, duhen me ngojt fakultet, bla, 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 kështu e kanë një rrogë sigurt, me të cilën e mojnë edhe familjen. Po. E tash, çka po kthen? Po ja fus komuna në këtë rast. Çka po i kthen qatyne klubeve? Kurgjë hiç. Tona, është një punë që edhe najherë na kemi qef mos me i thonë senet qysh duhet. A din? Jo na vjen more, jo të rujmë po. tonin, jo kështu e ashtu. Po krejt fushat kanë qenë me bori natural, bre? Trener. Tash, pse janë krejt fusha sintetike, apo më kallzoni? A mos janë pyetje që na jena përtaca be me i majtë? Do të me thonë edhe atë. Po.